Në një ceremoni të veçantë në Brigje të Hotit në Malsi të Madhe u inauguruar restaurimi memorialit të kishës së Shnjonit dhe restaurimi i kuvendit franciskan. Ky memorial u financua nga bashkëdhëtarët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe provinca franciskane. Fillimisht të pranishmit u bën pjesë e kremtimit të meshës së shenjtë nga arqipeshvi i Shkodër-Pultim zot Angelo Masafra. Ai falënderoi bashkëdhëtarët që nuk e harrojnë vendlindjen dhe vijojnë të kontribuojnë ku kanë rënje të parëve. Atë pjesë e kuvendit që ka mbetur në këmbë este diçka, este restauruar shumë mirë, për këtë falenderoj Zotin, pastaj Donadiani, familjarit, të gjithë migrantët që nga Amerika që na kanë ndihmuar gjithmonë janë bujar për të na mbështetur në gjërat kishtare. Mos harroni se kryqi është ai që na prim, e jo ai që shkon mes nesh. Ulla e kryqës është ulla e Krishtit, është ulla jonë. Prandaj ashtu siç e kem kenën të kalume, ashtu si që ashtu dhe sot, let jetë dhe nesër. Ish familitari Hotit Domardian Arra, inisiator për realizimin e këti investimi, folin bi rëndësin që ky monument ka sin aspektin shpirtëror dhe atë kulturor. Më herë, diaspora ka kontribuar edhe për ndërtimin e kishës së fshatit Hot dhe një sërve prash publike në shërbim të komunitetit të kësaj zone. Shë në mullën të ushdriq kastratit, të i thirë dhe të gjën ljullit, unë sot po nisem për Shkodër të një miku faqe bardhë.